Shumica dhe programeve shkruan për t'i ardhur në ndihmë përdoruesit. Dhe për t'arritur një gjë të tillë, ky i fundit duhet t'ju japi informacion. Për këtë, na nevojitet funksioni input, i cili ndalon ekzekutimin e programit dhe pret që përdoruesi të shkruaj diçka. Shembulli që shihni në ekran i kërkon input përdoruesit dhe më pas e printon atë. Provojmë ta ekzekutojmë dhe mbas dy pikave do shihni kursorin që pulson. Aty shkruani diçka, si për shembull emrin tuaj dhe shtypni enter. Pasi dhat inputin që programi kërkoi, Python vazhdoi me ekzekutimin e tij duke e printuar atë. Brenda klapave të funksionit input, mund të shkruani instruksionin për përdoruesin, siç ishte shkrimi i emrit. Bëjeni sa më të lexueshme, duke vendosur edhe hapësira boshe, si ajo pas dy pikave. Dhe nëse doni të shkruani më shumë se një resht, mund të përdorni karakteret speciale, si ai i reshtit të ri, \n. Çdo input që i jep përdoruesi, Python e interpreton si një string. Ndaj nëse do bëni një krahasim numerik me të, Python do prodhojë një error, pasi nuk mund të krahasojë një string me një numër. Këtë mund ta zgjidhim me funksionin int, duke e kthyer në fillim inputin e përdoruesit në një numër integer, pastaj ta bëjmë krahasimin. Provojmë të shkruajmë një program të thjeshtë, i cili i kërkon përdoruesit të vendosë një numër, dhe ne do kontrollojmë nëse numri është tek apo çift. Përdorim funksionin input dhe i kërkojmë përdoruesit të vendosë një numër. Rezultatin e kalojmë mbi funksionin int dhe e barazojmë me një ndryshore të quajtur numri. Më poshtë, shkruajmë një deklarat if, e cila kontrollon nëse mbetja e pjestimit të numrit ton me 2 është 0. Shenja e përqindjes i pjeston të dy numrat dhe kthen mbetjen e pjestimit. Nëse mbetja është 0, kjo do thotë që numri është çift. Ndaj printojmë një mesazh informues. Më poshtë, shkruajmë deklaratën else, e cila do përfshi çdo numër që nuk është çift. Dhe brenda bllokut të kodit, shkruaj mesazhin tjetër. Dëgjojmë të radhës.